deklaratave që unë bëra ke Shqipëria Live. Funda fundit unë aktor humorja, nuk jam në një asa analiza si gjë, thjesht mendova diçka e thash pas komentet e njerëzve, në disa. Përfundimisht, ne jemi njerëz më të çuditshëm, jemi njerëz më të çuditshëm kur fara. E bani mend videon e Shukriut, asnjëri nuk u mor me fenomenin që ai shkonte me femra. Merreshin vetëm me brekët që kishte me vrim. Domethënë, ne nuk kemi hallin e hallit vlar. Ne merremi me çikrimat, andaj nuk bëhemi ne. Se ne nuk merremi me fenomenin. Ne merremi thjesht me brekët e grisura.